Unë isha gati e verbër. Shija vetëm 10% me syrin tim të djathtë. Zoti më premtoi që të bënte një shërim tek unë. Një ditë më tha që kishte ardhur koha që do më jepte atë bekim. Dhe kështu ndodhi që më programuan që të më bënin transplantin e kornes, por për shkak të moshës time nuk do të më jepnin prioritet. Zoti më tha në profeci, njeriu thot diçka tjetër, por jam unë që them fjalën e fundit. Dhe ndodhi që një ditë të premte më programuan dhe unë hyra në listën e pritjes, për të cilën më thanë që pritja është nga 2 deri në 3 vjet. Dhe të hënën të pati muaj më telefonuan nga klinika dhe më thanë që transplanti ishte gati. Dhe Zoti në bollokun e tij, në mirësinë e tij më lejoi që ky transplant të bëhej brenda javës. Dhe po ashtu Zoti më tha që të mos shqetësohesha, sepse ai do më kthente shikimin në mënyrë perfekte. Dhe unë javë nderin dhe lavdin Zotit, sepse para 2 muajsh më bën operacionin e fundit, gjithsej kam bërë 4 operacione. Dhe në atë moment, vëllezër, nga syri i djathtë unë shoh 95%. Dhe në syrin e majt unë kam arritur 60%. Dhe të gjithë e dëshmoj për nder dhe lavdi të Zotit. Dua të dëshmoj për t'i dhënë lavdin dhe nderin atit tim qellor. Para disa vitesh, kur disa persona dolën kundër kishës për ta përndjekur, unë po bëja praktikën juridike në një gjykatë në Bogota, në kryeqytetin e Kolumbisë. Në atë kohë, kisha ngriti një padi dhe ekipi i gjykatës, ku edhe unë isha, duke u bazuar në atë që ne dëgjuam në media dhe në shtypin e shkruar, vendosëm ta refuzonim padin që kisha kishte ngritur. Kur nuk e imagjinoja se vite më vonë, Zoti në dashurinë e tij të pamas dhe në mëshirën e tij të pafund do të më sillte në këtë vend, në shtëpinë e tij, në kishën e tij. Kështu që përmes një kushërire që ka një sëmundje të lindur ende të pa diagnostifikuar, një zonjë që kujdeset për të më ftoi në kishë, por nuk më tha se në cilën kishë, në të kundërt unë nuk do të kisha pranuar. Unë mendova se bëhej fjalë për ndonjë nga kishat tradicionale dhe për këtë arsye mora pjesë. Dhe atë ditë, me të vërtet, unë nuk i kushtova vëmendje mësimit, unë e mbajta kokën ulur dhe gjatë gjithë mësimit thoja, Zot më fal. Kjo është një çmenduri. Të premtoj se nuk do të kthehem më këtu. Dhe kur përfundoi mësimi, motra që më kishte ftuar më tha se mund të iknim, po dilja dhe dikush më ftoi të dëgjoja profeci. Unë as nuk i dëgjova dëshmit, nuk e vura re se dikush kishte dëshmuar, kështu që e pyeta personin se çfarë ishte profecia dhe më tha, Perëndia do të flas. Dhe për shkak të atij koncepti të gabuar që kisha, unë thash, këta janë me të vërtet më të çmendurit. Janë të çmendur fare. Dhe kur shkova të dëgjoja profeci, sinqerisht në zemrën time nuk besova, madje brenda meje tallesha, dhe çfarë befasie ishte për mua kur Zoti më tha, Bi, ky vend nuk është një çmenduri. Kjo është shtëpia ime dhe unë të kam sjell këtu për të bekuar. Atë ditë Zoti preku zemrën time thellësisht, sepse unë nuk ja kisha treguar askujt këtë, ishte vetëm ajo që unë ndjeja dhe vetëm Zotit ja kisha thënë. Dhe atë ditë Zoti më tha se do të udhtoja në vende të largëta, se do të kaloja kufit dhe tani më fjala e tij është përmbushur. Ai më lejoi të udhtoj për të studiuar në Australi, për të njohur veprën e tij atje, kishën, atje dhe në Filipine po ashtu. Dhe më ka thënë se ai do të më lejoj të shoh dhe të njoh veprat e tij, kishat e tij, dhe tani janë më shumë se 30 kisha që kam pasur mundësinë të vizitoj. Dhe gëzohem kur shoh të gjitha ata persona, se si kisha rritet. Dhe e dëshmoj këtë, sot mund të dëshmoj, mund të them se kjo është shtëpia e tij,
se Zoti shfaqet këtu në këtë vend dhe jap lavdinë dhe nderin Atit tim qiellor.